današnju javnu debatu na temu Rezolucija Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, kojom se od Međunarodnog suda pravde zahteva da oceni legalnost jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, organizuje Medija centar uz podršku ambasade Sjedinjenih američkih država u Prištini. O današnjoj temi govorit će predsjednik pokrajinskog odbora Srpskog pokreta obnove, gospodin Ranđel Nojkić, inače to je partija koja participira vlasti u Republici Srbiji, i bivši političar i advokat i politički analitičar iz Prištine, gospodin Azem Vlasi. Gospođica Vljora Čitaku, koju smo najavili u pozivnici, koja je zamjenica ministra inostranih poslova u vladi Kosova, je potvrdila u četvrtak i u petak da će doći na ovu debatu. Međutim, pre 25 minuta, gospođica Čitaku je otkazala, izvinila se nama i vama, jer je rekla da joj je hitno iskrsao neki put, da je morala da putuje za Skoplje. Nama je stvarno žao, međutim, šta je tu je. Očekivali smo predstavnika vlade Kosova s obzirom na značaj teme, međutim, nažalost, nema ga. Ja bih zato da krenemo ovako, gospodine Vlasi, da prvo čujemo vas, izvolite. Je li vam teško da dignete ruku ko ne razume albanski? Ima li neko? Dobro. Prevodilce imamo tako. Dobro. Hajde, gazetar, šiptar, kuš nuk merveš srbišt? Srbišt? Ok. Imate prevod osiguran, jel? Da, sve imamo. Ok. Lidhur me propozimin e Serbis, qeverisë Serbis, që gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hagë ta vlerëson shpalljen e Kosovës, shpalljen e pavarësisë të Kosovës nga aspekti i drejtës ndërkombëtare, unë shkurtimisht do t'i thoja disa fjalë për t'ja lënë fjalën edhe zotni Ranđel Nojkiçit, pastaj ma mirë t'i skjerojmë do aspekte konkrete në përmes pytjeve t'juja. Propozimi i Serbis për t'kallu kje qeshtje të gjykata ndërkombëtare e Hagës, Kosovës mund t'ja sjell do dëme dvogla, si që janë nga dalësimi i pranimit Kosovës nga disa shtete në Afrikë, në Azi e gjithëtiu. Pastaj në kuptim të nga dalësimit të kyqjes Kosovës në disa organizata dhe institucione ndërkombëtare, dhe një dëm reciprok Kosovës për edhe Serbisë, që raportet me Serbisë dhe Kosovës në vend se të normalizohen më shpejt, normalizimi i këtyne marrëdhënieve pagës do të zhagitet. Serbia, ndërsa për vete, me këtë propozim, nuk i sjell vetes do një dobi, për kundrazi vlerësimi im është se Serbia do t'i sjell vetit dëme. Me këtë propozim, Serbia ka hyrë në një fazë apo ka vazhdu të rëshqes në një rrugë të politikisht, diplomatikisht të rrezikshme. Sepse, të flasëm tashtë, kur vjen një qeshtje para gjykatës, unë edhe si jurist mund t'ju thamë, mundësit janë dy. Dëdahet i knaqën paraqitësi i propozimit, apo si thëmë na padici, apo gjyqi të vlerësën qeshtjen në favor,
thënë të paljes paditur tani të Kosovës. Nëse në vlerësimin e vetë gjykata deri diku e kënaqë Serbin në kuptimin që dikun konstaton se nga aspekti i drejtës ndërkombëtare edhe çdo gjë lidhur me shpalljen e pavarësisë nuk është krejt në rregull, pavarësia e Kosovës nuk do të zhbëhet, nuk do të anulohet, gjendja do të metet e njëjtë dhe Serbia do të gjendet para një situate çkatashti. Nëse gjykata ndërkombëtare vlerëson se pavarësia e Kosovës si akt është akt legjitim si përfundim i procesit zhbërjes të Jugosllavisë Socialiste Federative ku Kosova e kishte statusin e para se gjithash njësisë federale e pastaj me do lidhje edhe me Serbin, gjykata do të konstatoj se ai status i Kosovës është anulue vitet 1989-90 mjërë dhunshme, atëherë Serbia do tjetë në situatë edhe matë pavolishme qka ju deshtë gjithë këj mundim para gjykatës në tërkëmtarë. Vlerësimi i gjykatës në tërkëmtare mund tjetë një observim me dimenzione historike, politike, edhe juridike, i cili mund del tash më supozojmë në është ta një 100 faqa ma tepër, dhe mendej se qeveria Serbisë mashtron vetë vetën kur pret se konkludimi dhe vlerësimi i gjykatës të Hagës dhe del ashtu si që e presim. Nënën tjetër, lidhur me kitë propozim, në Serbia ka rëshqit matu tjenë do kundërthanje. Menion kërkën vlerësimin e gjykatës të Hagës, nënën tjetër dhe nikosisht, paralelisht me këtë, vazhdimisht indigjojmë përsëritjet se Serbia kur në asnjë mënyrë nuk do të pranon pavarësinë e Kosovës. Shtrohet pyetja po çka nëse gjykata ndërkombëtare e Hagës nuk e konteston shpalljen e pavarësisë të Kosovës si një proces të shpërbërjes Jugosllavisë që ka fillu që 20 vjetë. Po të thonin në Serbi se ne po i drejtohemi gjykatës të Hagës dhe pas një vlerësimit gjykatës në Serbia do të sillet si pas vlerësimit të Hagës. Nëse thot gjykata në regull është pavarësia e Kosovës, do të pranën edhe Serbia. Por jo, kjo nuk mund pritet nga Serbia. Por nëse thot nuk është në regull, Serbia nuk e ka atë përgjigjen e fundit, qka pastaj. Në vërtet, zyrtarët sërbë thonë, po, pastaj do të rifiloj negociatat, gjë që është një pun e pa imaginushme, sepse i tërë procesi i zgjidhje statusit Kosovës deri të shpallje e pavarësis është zhvillu në bazë negociatave, në bazë të involvimit faktorve të shumët ndërkomtar dhe shtetet, afro 50 shtetet që e kanë pranua pavarësin e Kosovës nuk do të i binë pishman, si thëmë. Këto janë disa aspekte, si shtonë pozitive, negative, dhe me këtë iniciativë, Serbia i manë akoma tensionimet në region. Tashti, para kuvendit, para asambles generale, haptas
ka pas kërcnime ndaj Maqedonisë dhe Malit Zi, se nëse e pranojnë pavarësinë e Kosovës, do të kenë pasoja. Ato kërcnime kanë qenë jëndorza për të hapta. Tashti e kemi pranimin nga Mali Zi dhe Maqedonia, si shifet, çfarë kanë qenë pasojat, Maqedoni kanë qenë një trajneri futbolit, si e pa temnin, ishte me nacionalitet sërb, ka dhonë dërheqje, në Mali Zi një 100 vetura kanë dalë rrugve me protestu, sot sonte zdi shka do të ndodhë, por në Unionin Evropian dhe në shtetet relevantet bashkësisë ndërkombëtare nuk do të mbetet i pashenuar fakti se Serbia derisa shtetet perëndimore kur e pranun Kosovën, Serbia i tërheqi ambasadorët e vet, por kur Mali Zi dhe Maqedonia e pranoi Kosovën i të bëj ambasador të këtyne dy shteteve të vogla që të tregon një arogancë të Serbisë ndaj fqinjve më të afërt. Unë mendoj se kjo çështje do ta ngadalësoj, o e zadnje shto që u vëm delu reqi, pa që më, do ta ngadalësoj procesin e integrimit Serbisë në Unionin Evropian, sepse pavarësia e Kosovës bashkë me popullin e Kosovës është një projekt, si thëmë, evroperendimor. Unioni Evropian po i merë shumë përgjegjësit për stabilizimin e shtetit të ri të Kosovës. Qeveria Serbisë me një onë thëtë edhe Serbia synon të hynë në Unionin Evropian, nënën tjetër në një mënyrë këgjë dëvrasht e ngacmën Unionin Evropian dhe shtetet kryesore krijuset e raporteve të normave drejtës ndërkombëtare në këtë kohë, për t'ju thonë se ato po e shkel kanë drejtën ndërkombëtare, po e mbroj ka vesh Serbia me Rusi. Për ato pasoja, ato nuk janë çështje e jona. Unë mendoj, për përfundim që në qytetarët e Kosovës mendoj, edhe shqiptarë, edhe sërbë, krejt, pa ndoni nervoz, pa ndoni pritje si nga i ditë shumë transishme, si nga i ngjarje shumë transishme, ta presim atë vlerësim gjykatës të Hagës, sepse deri ta jep gjykata e Hagës një vlerësim, ajo do të jetë një observacion me aspektet shumëta, do të ndryshojnë shumë çështje, si shtojnë në teren, këtu në kuptim që ndoshta deri atëherë dhe Serbia e Kosova do të mërinë më antarësu para antarësimit në Unionin Evropian. Evo, të liku za početak. Hvala lepo, gospodine Vasi. Gospodine Nojkiću, izvolite. Pa evo, ja ne znam koliko sam ravnopravni sagovornik gospodinu Vlasiću, s obzirom da je gospodin Vlasi pravnik, ja nisam pravnik, ali pokušat ću da odgovorim na neka pitanja i da se praktično ne složim sa nekim tvrdnjama koje je gospodin Vlasić ovde rekao. Pre svega, želim da vam kažem da Srbija nije tužila nikoga, nego je Srbija tražila mišljenje od Međunarodnog suda u Hagu, da praktično da mišljenje da li je odluka koju je donelo Kosovo legitimna ili nije legitimna. Da li se ona zapravo zasniva na nekim međunarodnim pravima, međunarodnim zakonima ili ona je suprotno određenim zakonima. I tu je sada odmah drugo pitanje. Pitanje šta je Srbija uradila, odnosno potez Srbije prema Crnoj Gori i Makedoniji. Ja odmah da vam kažem moje lično mišljenje, ali mislim da delim mišljenje i mnogih ljudi, da je to bila pogrešna odluka i da je bila ishitrena odluka. No međutim, koliko će ta odluka imati posledice, govori sama činjenica, odnosno govori će činjenica koliko će dugo trajati ona, odnosno
kada će se vratiti ambasadori. Ja očekujem da će vrlo brzo da se vrate, s obzirom da na izjave zvaničnika u Beogradu, koji zapravo kažu da ne žele da prekinu bilo kakve veze, već da je to jedno upozorenje. Ali mislim i uveren sam da mišljenje Međunarodnog suda pravde od Međunarodnog suda u Hagu po pitanju donošanje ovakve odluke je veoma, veoma bitno za Crnu Goru i za Makedoniju. I mislim da upravo tu je trebala Crna Gora i Makedonija da dobro razmisle, odnosno da razmišljaju malo u budućnosti, ne na kratkim stazama, pre nego što su doneli ovu odluku. Odluka je donešena u pogrešno vreme, čini mi se da je to, mada ja razumem možda i vlasti u Podgorici i u Skoplju zbog čega su doneli ovakvu odluku, s obzirom da znamo kako je Milo Đukanović zapravo dobijao izbore tamo i kao predsednik, a i kasnije na parlamentarnim izborima, da je u mnogome podrška bila od strane Albanaca i od Bošnjaka i muslimana, te prema tome verovatno ima određene pritiske, pa je na osnovu tih pritisaka i doneo takvu odluku. Ja samo da vam kažem ovo, za mene ova odluka nije neočekivana. Ja sam naime pre dve godine, odmah nakon izbora u Crnoj Gori, bio u jednoj delegaciji u Sarajevu, koja je bila i delegacija Crne Gore, tada već vladajuća koalicija, i oni su još tada, kada se nije razgovaralo o tome, predstavnicima sa Kosova, odnosno kosovskim parlamentarcima i oni koji su bili tamo, najavili, vrlo jasno govorili da će oni prvi priznati Kosovo i da će oni zapravo insistirati na nezavisnost Kosova. No, bilo kako bilo, kažem, ova odluka je vrlo važna iz prostog razloga, zato što mi možemo da nagađamo sada samo kakva će biti odluka. Pri tome, bez obzira na činjenice koje je izneo gospodin Vlasi, moramo da znamo i neke druge činjenice. Vi se sećate Badinterove komisije, komisija koja je zapravo govorila o nekakvom kontinuitetu i pravima određenih republika u bivšoj Jugoslaviji na nezavisnost, i da tada, uprkos činjenici veoma jakog lobiranja da i Kosovo ima isti status kao i sve ostale republike, to je ostalo bez naročitog uspeha. Pre dve godine, čini mi se, tvorac ove komisije je bio u parlamentu Kosova, ja sam bio prisutan na tom sastanku, i tada je vrlo jasno i od tadašnjeg predsednika Skupštine, gospodina Kolja Beriše, vršen jak pritisak i od ostalih parlamentaraca koji su učestvovali u toj raspravi. Zahtevali su da on da svoje mišljenje o nekakvom pravu. Vi znate da tada još odluka nije ni donešena, ali se i tada govorilo i kakvo je pravo Kosova da praktično ostvari svoj cilj po pitanju nezavisnosti, i on je tada vrlo jasno rekao da Kosovo nema utemeljenje u međunarodnom pravu i u međunarodnim zakonima i u onome što se dešavalo na prostorima bivše Jugoslavije, nema pravo na nezavisnost. Prema tome, kakva će odluka biti, o tome možemo da razgovaramo. Niko se nije nadao da će rezultat u Savetu bezbednosti biti ovakav kakav jeste. Nije se nadala verovatno ni sama Srbija, a vi ste čuli da je Velika Britanija, odnosno njen diplomata, izrazio svoje čuđenje ovakvoj odluci, pa i sam broj glasova. Te prema tome, ja ne bi prejudicirao o rezultatima, koliko će to dugo da traje, i to je pitanje, ali sve jedno, to pitanje jeste vrlo važno iz prostog razloga da se tema Kosova sa političkog prebaci na pravni kolosek. Prema tome, bez obzira kakav god da bude rezultat, odgovor ovog suda je vrlo bitan,
i bez obzira na to da li će Međunarodni sud vrlo brzo da odgovori ili će zatezati sa odgovorom, i to će biti odgovor na kraju krajeva, ako i ne da odgovor u neko razumno vreme, to znači da postoje ozbiljni problemi, a čim postoje ozbiljni problemi, s obzirom da se ovde ne radi o političkom telu, već o sudu, o stručnjacima, ljudi koji imaju autoriteta, ali koji veoma dobro poznaju međunarodno pravo, prema tome, taj odgovor je veoma bitan, on jeste bitan za Srbiju. Srbija neće imati nikakve štete od toga, a kao što smo i sami čuli, Kosovo će imati određene štete. Pre svega zbog toga što će doći do usporavanja međunarodnog priznanja, ali onaj drugi veoma važan aspekt jeste to da ništa ne znači to koliko će zemalja da priznaju Kosovo. Mnogo važnije od toga je odluka da li će Kosovo postati članica međunarodnih institucija kao što je Savet bezbednosti, kao što je Evropska unija, kao što je OEBS i tako dalje i tako dalje. Prema tome, to su vrlo, vrlo važna pitanja i to su vrlo važne odluke, te prema tome međunarodni suverenitet i integritet će se videti samo onda kada zapravo Kosovo postane član ovih institucija, a kako stvari idu, mislim da to neće biti tek tako lako i mislim da će to dugo trajati, mislim da taj odgovor će se čekati pre svega odluku suda, i ako je to tako, a mislim da jeste tako, onda su rezultati Srbije kada je u pitanju mišljenje Međunarodnog suda i te kako bitni, i mislim da tu, ja neću da kažem da je tu postignuta neka pompezna pobeda, ali jeste rezultat da se dođe do određenog rezultata koji će biti na izvestan način na putu i strategiji koju ima Srbija u ovom trenutku. Izvolite. Ja moram zaista, Nojkiću, da vas zamolim da koristite precizne termine, jer nije u pitanju niti odluka Saveta bezbednosti, nego odluka Generalne skupštine. Dobro. I nije u pitanju da Kosovo postane član Saveta bezbednosti. Treba da znate da postoji 5 stalnih članica Saveta bezbednosti, nego ste verovatno mislili na Generalnu skupštinu. Na Generalnu, dobro. Izvinjavam se. Zbog vas, a ne zbog nas. Ali bih pitao gospodina da nam onako u jednoj rečenici odgovori. Da li se zalažete za primjenu međunarodnog prava na celoj ovoj zemaljskoj kugli, ili ćemo međunarodno pravo primjenjivati po onom principu, to je samo specifično za kosovski slučaj, ili će sutra biti samo specifično za neku novu ocepljenu teritoriju? Da li ćete sada, poštujući međunarodno pravo, dozvoliti sutra da kažete ne može sever Kosova biti od Kosova, jer to nije po međunarodnom pravu? I za Nojkića pitanje. Da li se osjećate pomalo odgovornim za to što celu tribinu koristite da govorite o tom odnosu postrezolutivnom? Srbija, Srbija, Crna Gora, Srbija, Makedonija. Ne govorite uopšte o rezoluciji, o posledicama eventualno odluke suda u Hagu. Izvolite, gospodine Vlasi. Da. Evo, ja sam pritisnuo. Sa i përket drejtës ndërkombëtare, mas pakti ka drejt Serbia lidhur me çështjen e Kosovës thirret në drejtën ndërkombëtare, sepse Serbia në rastin e Kosovës i ka shkel brutalisht konventat më
të ndishme, më serioze drejtës ndërkombëtare, aty në i thojnë konventat e Ženevës, duke kryrë krime të luftës, krime kundër popullatës civile, për në bosi u vërtetu edhe diçka tjetër, dhe në vazhdimësi politika e Serbisë mas 99-ës, deri kur jo në kry, ka kry krime tila, si shtet e jo, individ për hesa personal, Miloševiqi apo dikush tjetër, deri sot s'ka ndryshu, esencialisht nuk ka ndryshu politikën ndaj Kosovës. Zyrtarët e Serbisë sot përpiqen për çfarë do zgjidhje në favor të vetin, duke trajtuar Kosovën si territor, por keni vërejt që askun nuk bojnë fjalë për shqiptarë, për kitë popull, apo për 95, aso mos flasim me përqindje të popullit, qytetarëve të Kosovës. E dyta, une nuk besoj se brutalisht e kanë shkel të drejten ndërkombëtare të gjitha këto shtete demokratike, cilat gjatë me durim dhe gjithanshëm e kanë shqyrtu gjitha aspektet, si në rrafshin e drejtës ndërkombëtare, ashtu edhe në aspektin e gjendjes faktike, çka ka ndodhur me shpërbërjen e Jugoslavisë, dhe une nuk besoj që ato e kanë shkel të drejtën ndërkombëtare. Nocioni zyrtar në Serbi për shpalljen e një anshme pavarësisë të Kosovës mas pari nuk qëndron, sepse lidhur me statusin e Kosovës është negociu, ka pas koordinim dhe bashkëpunim të ngushtë me shumë faktor botënor, nëse në Serbi mendohet, ama ai vendim nuk është valid sepse s'ka kalu në këshillin e sigurimit, ajo do të thotë nuk ka kaluë për shkak të vetës ruse, dhe na drejtën ndërkombëtare dhe kompetencat e këshillit sigurimit nuk mund t'i shikojmë vetëm përmes prizmit kryenësisë të Rusisë, e cila edhe ashtu nuk ja ka mojt krahun Serbisë për shkak se i dhimset shumë Serbia, po për pun të veta cilat i boni para 2 muaj ditve në Gjergji. Kjo do të ishte spjegimi ma i shkurë sa i përket aspektit ndërkombëtar. Qeshtja e dytë dhe shkurt, qeshtja e Kosovës, pa marë parasysh, se thonë Serbi, po e qesim prej rafshit politik në rafshin juridik. Kosova para se gjithash, ka qenë dhe ka përfundu si rast eklatant politik e jo juridik. E drejta ndërkombëtare është në një mënyrë si me thonë, si deti pa nuk po prejudikoj mas gjo, dhe të shofim vetëm në mendimin e vetë, jo në vendimin, për në mendimin e vetë, gjyqin ndërkombëtar dhe t'i merë tëna aspektet dhe pra edhe të badinteri. Badinteri e ka marë detyre 1991-shit prej gjendjes dhe gjetun. A gjendje e gjetun 1991-shin ka qenë gjendje kur 2 vjetë për para me dhunjën gëltit 2 njësi federale, Vojvodina dhe Kosova. Ka pas polemikat më dha, atë niset badinteri pej kushtetutës 1974-shit, apo pej gjendjes gjetun. Pragmatizmi dhe oportunizmi evropian kanë thonë atëhere, mas ju him të ljasheve se shkon ljarë kjo punë, ka kërsit kriza në Jugoslavinë si tërsi, të niset pe gjendjes dhe gjetun. Por ajo është vetëm
një aspekt drejta ndërkombëtare dhe vlerësimi i çështjes Kosovës do t'i ketë shumë më shumë aspekte tjera. Pre nego što gospodin Nojkić odgovori, ja bih vas molila ako možete da budete kraći u odgovoru, pa pošto ima mnogo pitanja. Ja se zahvaljujem gospodinu Zeraku na ispravkama koje je uputio. Drugo ovako, moram malo da se nadovežem na ovo što je rekao gospodin... Što je rekao gospodin Vlasi. Tačno je to da je Baniterova komisija radila u vreme kada je bilo rešavanje problema u bivšoj Jugoslaviji, kada Kosovo nije bilo baš tako aktuelno, u tom smislu, kada su se rešavala neka krupnija pitanja i krupnije probleme, ali je takođe tačno i činjenica da ovaj sastanak u Prištini je bio 2006. godine. Te prema tome, kada je gospodin Baninter govorio o pravu Kosova na samostalnost, onda je imao sve činjenice i onda je znao praktično sve probleme i apsolutnu aktuelnost, tako da mislim ne stoji ovaj razlog da je ta odluka donešena na komisiji u vreme kada nije mogla da se donese kao što bi se to danas učinilo. No, međutim, Kosovo da nije jedinstven slučaj vrlo jasno govori činjenica, bez obzira kako vi to hoćete da predstavite, da u tvrdoglavost Rusije. Ono što je veoma bitno, to je da je 2000. godine, odnosno krajem 90. godine i početkom 2000. godine, odnos u snaga na međunarodnoj sceni bitno različit od onog što se desilo, što se dešava danas i u odnosu snaga koje su danas. Te prema tome, nije Kosovo jedinstven slučaj i kad govorimo o zločinima, ne želim da osporim zločini koji su se desili nad Albancima, ali pri tome takođe morate da znate da je bilo zločina i nad Srbima i te kakvi su to bili zločini, da je taj problem i te kako aktuelan, te prema tome kada se bude razgovaralo o tim aspektima, morat će da se razgovara i o zločinima sa druge strane. S druge strane, ono što je gospodin Zejak rekao, kakvi su rezultate rezolucije, ako sam ja, sama činjenica da je na sastanku u Njujorku nije bilo amandmana, da je praktično rezolucija usvojena u celosti i da je rezultat onakav kakav je, po sebi govori kakvi se rezultati. To vrlo jasno govori takođe i činjenica da su zemlje članice Evropske unije bile uzdržane. To uzdržanje nije bilo zbog toga što je takav bio stav, nego zato što postoje problemi i zato što nema jedinstva u Evropskoj uniji. Pozivajući se na Evropsku uniju i ulaska Kosova i Srbije u Evropsku uniju, da će to tada proći mnogo vremena. Mislim da takođe nije razlog i mislim da sličnih problema postoje u Evropi i da praktično posledice upravo tog stanja je to da je Evropska unija donela odluku da zemlje članice Evropske unije budu uzdržane. Ostao sam dužan na deo, ili mogu da... Izvolite samo da budemo kraći na odgovoru, molim se. Izvolite, izvolite. Po istim principima i po istoj realnosti nema pravo ni severni dio, niti jedan dio Kosova da se otcepe, jer u praktičnoj realnosti to bi bila veoma loša poruka, pre svega za Srbe. Ako je Kosovo... Gospodine Vlasi, ja se izvinjavam. Da? Nemojte politički govoriti. Ja sam vas pitao... Da, nemaju pravo. Nema pravo. Što se tiče prava. Da. Da li imaju po međunarodnom pravu ili ne... Nemaju pravo. Po kome je Kosovo postalo... Ne, nemaju pravo. Nemaju. Hvala.
To isto možemo da postavimo, da li imaju pravo Albanci u Preševskoj dolini. Po istom principu nemaju pravo. Ako ćemo se dogovoriti o razmeni teritorija, to je politički dogovor. A po međunarodnom pravu niti ima pravo da se odcepi severni dio Mitrovice, niti Preševska dolina. Izvinjavam se. Shkumiron me gjegaj televizioni Kosovës në pyetje për zotin Nojkiç. Dukonisur nga fjalimi juaj parë, a mendoni se ishit pak kontradiktor? Fillimisht tha se dy vjet më parë parlamentarët e Malit Zi në një tubim kanë deklaruar se do ta njohin të parë Kosovën, ndërka që tani thuani se ka pasur presion. Pse duhet Serbia dhe serbët të merren kaq shumë me Maqedoninë dhe Malin Zi? Ato janë shtete sovrane dhe a është kjo ndoshta frikë, kjo sjellje e Serbisë që ju e quajtur dhe si arrogant, frikë se pozicioni saj është dobësuar edhe më shumë veç mas tash kur i është dojtuar gjykatës në ndërkombëtare të drejtësisë. Dhe a është realit pritet që gjykata do të vendosë në favor të Serbisë kur ditë që demokratitë perëndimore me të fuqishme dhe vot e ka një otove si në Kosovës. Faleminderit. Zvolite. Pa ja uveko mislim da nisam bio kontradiktoran. To je njihov stav, odnosno stav delegacije. Kada govorimo o pritisku, ne mislimo da je pre svega bio pritisak Srbije na Crnu Goru da prizna, već jednostavno, ako se na to misli, onda je to bio pritisak pre svega onih međunarodnih giganta u svetu, pre svega Amerike koji, i Velike Britanije, koji su zapravo taj projekat odavno zacrtali i oni traže da se on realizuje do kraja. Te prema tome vrlo je bitno bilo da u ovom trenutku da Crna Gora i Makedonija priznaju Kosovo. Te ako govorimo o pritisku, onda je to taj pritisak. Normalno je da, s obzirom da Srbija i Crna Gora, kako god vi hoćete to da vidite, i bez obzira što gospodin Vlasi pokušava to da minimizira ono što se dešava u Crnoj Gori, ali vidjet ćemo to tek danas u 18 sati šta će se desiti, nisu tako mali pritisci. S obzirom da ako znate kakvi su rezultati, čini mi se referenduma ili ne, ne znam na kom nivou, koliko se u Crnoj Gori izjasnilo ljudi koji su Srbi i koliko govore srpskim jezikom, onda vrlo jasno govori o tome zašto zapravo Srbija smatra da Crna Gora ne bi u tom smislu trebala da prizna Kosovo. I normalno je da Srbija, braneći svoje pozicije, govori o posledicama koje su moguće i koje će se verovatno desiti i u Crnoj Gori i u Makedoniji nakon ovakvog čina koji se desio. I na kraju, ja sam uveren sam da će vrlo teško sud u Hagu doneti odluku. Ali sve jedno, i kad je bude dono na koji način je bude dono, ona neće biti zasnivana na činjenici da je Kosovo imalo po međunarodnom pravu osnova da proglasi nezavisnost. Kur fljasom presione, jo presione, unë mendoj se nëse na dimenzion flasëm. Moli zi, por edhe Macedonia ma shumë kanë qenë të ofendum për i kërsnimeve para asambles generale për i Serbis dhe Malazes janë si na Balkanast paka shumë një popull dinitoz, nuk do në kërsnime e shantaje, dhe nëse dhe me thonë ndikimet e jashtme, kanë qenë në një mos, kanë ndiku për një vendim t'il, ma shumë kërsnime dhe ofendimet nga Serbia, se sa presionet e jashtme nëse Molizi. Por Molizi, si dhe Macedonia, para se gjithash i kanë pasë interesat e veta shtetnore. Nuk e kanë bo pranimin për hatër të Kosovës për interesat veta shtetnore, por edhe nuk do në kërsnime. Nuk dorojnë kërsnime. Gospodine Vlasi,
Da li smatrate da su ipak usvajanjem ove rezolucije Albanci na Kosovu u neku ruku poniženi, s obzirom da su se iste večeri... Ko su poniženi? Albanci sa Kosova. Da. S obzirom da su se iste večeri dogodila 4 incidenta posle nekoliko meseci zatiše. Spaljene su 2 srpske kuće, kamenovanje autobusa Srbima iz Orahovca i uhapšen je Srbin zbog navodnih ratnih zločina koji je 2 dana posle toga oslobođen. Dakle, smatrate li da je ipak to neka vrsta poniženja za vašu novu državu? I jedno hipotetičko pitanje, ukoliko bi se u Srbiji ponovo uspostavila komunistička vlast, bi se u Srbiji ponovo uspostavila komunistička vlast, da li ste spremni da se priključite toj vlasti? Šta mislite, da li bi Tito priznao nezavisno Kosovo? I za gospodina Nojkića, da li biste vi bili spremni da budete ponovo član delegacije ukoliko se pokrenu novi pregovori o Kosovu? Bi, ja vidim klimaš. Ja vas molim samo, evo, da možemo kratko, imamo još mnogo pitanja. Dobro, kratko na ovo pitanje. Ja nisam se nikada priključio, nisam bio priključen nikakvoj komunističkoj vlasti Srbije. Ja sam bio u establishmentu političkom kad je postojala SFRJ i Kosovo sa svojom pozicijom tu, to da se razumemo. Molim? Ja nisam bio deo Srbije, politike komunističke Srbije, o tome vam govorim sad. Nemojte mi izvrtati reći. O incidentima, verujte mi, ja pojedinačno ove incidente ne znam, ali bilo kakav incident ne služi na čast ni vlastima, ni državi, a pošto pravimo atmosferu od svega, moguće da je to i zbog toga što se desilo, ali ne možemo gledati kroz prizmu toga. To je to što se tiče tog odgovora. E, ajdemo, ne znam kad ćete vi privesti final, ali ono, uvek je pitanje, šta na kraju priče? Šta na kraju priče? Slušajte zvaničnike Srbije. Neko kaže, pa posle svega idemo opet na pregovore. Pa to je ko da pričate bajke deci. Jedan proces završen, uz međunarodnu asistenciju, proglašena nezavisnost, sad mi da kažemo izvinite i Amerikancima i 50 zemalja, ko da kažemo oprostite, povucite, puj pike ne važi, mi se vraćamo da razgovaramo sa Srbijom. O čemu? O čemu? To je sad pitanje. Tadić i ovaj... Vuk Jeremić. Vuk Jeremić. Kažu o jednom kompromisu. A istovremeno kažu, nikad nezavisnost Kosova. Molim vas, nemojmo se igrati žmurke. To što nudi Srbija zapisano je u Ustavu Srbije koji je usvojen 2007. godine. Od člana 176 do člana 187. Čitavi 12 članaka gdje piše autonomna pokrajina Kosovo i Metohija i autonomna pokrajina Vojvodina, gde između ostalog piše, donose statut kao najviši akt koji pre toga mora da verifikuje Skupština Srbije. I ti članovi u autonomnim pokrajinama su vam bukvalno preuzeti od Miloševićevog ustava od 90. Ako mislite da je to ponuda iz Srbije, ja ne znam. Da li ti ljudi ne znaju šta je politika ili su suviše, suviše ne znam, ali pametni su pa kupuju vreme, ono ljuljaj do daljeg jer nema tog rukovodioca u Srbiji koji će reći eto ja sam pristao nezavisnost Kosova. Ja mislim i ova garnitura kupuje vreme, nek idu stvari svojim tokom, inače nema ništa od toga, mislim. Da se razumemo, Nojkić kaže veliki značaj. Ja kad smo počeli, verujte mi, ja ne govorim da kažem albanski kao Albanac, ono po profesiji. Nojkić, dobro, ja razumem vas Srbe, ja razumem vaš taj rezon, ali jednostavno to je besmisleno jer
nekako ocena, mišljenje, ja mislim da se Međunarodni sud pravde zadnji put konsultativnim mišljenjem bavio i neko konsultativno mišljenje dao o izraelskim zidovima sa palestincima, što prave one zidove. Tako da... Da se raspala Jugoslavija, da je video da nema spasa za Jugoslaviju, ja sam siguran da bi priznao. Ja sam sa Titom sedio, ja sam dobro poznavao Titove rezone. Za njega je bila opcija Jugoslavija po ustavu 84. sa 6+2 federalne jedinice, ove dve sa nekim vezama sa Srbijom zbog opet nekog političkog oportuniteta. Inače, siguran sam da ne bi rekao svak svojim putem, a Kosovo mora u Srbiji. Ne. Imamo još dva pitanja. Pa je ovako, pre svega, pregovori mislim da su potrebni, pregovori su neophodni i korisni su i za Beograd i za Prištinu. Pregovori. O statusu? O rešavanju svih problema koji su prisutni ovde na ovom prostoru. A sad ću da vam kažem, samo moment. Mislim da je to bitno iz pre svega zato što sadašnji kapacitet koji je prisutan, razumete, pa i u zadnjem sazivu, parlamentarnom sazivu, je praktično formalno samo multietničko. On u stvarnosti nije. Mi smo imali takvu istu situaciju. Slobodan Milošević je 90. godine imao potpuno istu situaciju. Vi se sećate Albanaca koji su učestvovali u parlamentu Srbije, da su oni bili tamo prisutni, ali se problemi nisu rešavali. Ni sada se ne rešavaju problemi. Dok god Srbi punim kapacitetom ne budu rekli mi idemo na izbore, to nije političko rešenje i to nije rešenje koje će doneti dobro ni Beogradu, ni Prištini. Te prema tome, mislim da je to neophodno, da je to potrebno, s tim što, evo, ja ću veoma precizan da budem. Ja mislim da pregovori moraju da se vode na dva koloseka, odnosno da se vrlo jasno odvoje pregovori o statusu i pregovori koji su od životnog značaja za ljude na ovim prostorima. Mislim da je taj problem i tekako tako bitno i ja se nadam da će do njega, da će do tog procesa doći. Ukoliko bude došlo i ukoliko budem u prilici, razumeti, bude mi ponuđeno, normalno da ću prihvatiti. Imaću svoje mišljenje isto onako kao što sam imao i prošlog puta na pregovorima u Beču. Falem derit. Jamar Benatashin nga Gazeta Koaditore. Zoti Vlasi, po dua ta riformulej pyetjen e kolegës nga media serbe, ajo tha kishim e shku në një qeveri komunista, diçka tillë në Serbi, unë po ju pyesa kishim e shku ambasador i Kosovës në Serbi, kur Serbia ta një shpejti Kosovën e pamvarën. Kjo është pyetja e parë për ju, ndërka që pyetja e dytë është po e shohim që nuk e kemi të praneshme zëvendës ministrën e punëve të jashtme këtu, ata thanë që e kanë një strategji, po e mbajnë sekret për shkak të ndjeshmërisë së çështjes, ndërkohë doli se këto janë më shumë prallla fëmijësh, se nuk kanë strategji të qartë, edhe po mendoj që pikrisht për këtë arsye ajo s'ka pas guxim marr, sot se ish dashur me zbulu detaje për kësaj. Cila është këshilla juaj për institucionet e Kosovës? Çka duhet bëjnë ata të formojnë një ekip? Dëgjuam se Serbia ka angazhuar Jan Brondle, babai i drejtës ndërkombëtare, për ta përfaqësuar në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. A duhet të jetë një përfaqësues ndërkombëtar apo vendor në gjykatë? Edhe si duhet formohet ekipi ju në bazë përvojës juaj, çka i këshilloni qeverisë Kosovës? Zoti Nojkeq, një pyetje për ju. Ju thatë se dërgimi i kësaj çështje në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë nga ana e Serbisë i shkakton dëmet konsiderueshme, domethënë Kosovës, në procesin e njohjes nga dalësimi ose bllokimi i njohjes, pengesa në antarësimin e institucioneve të ndryshme ndërkombëtare. Me këto po i shkakton dëme edhe serbëve që po jetojnë në Kosovë. Në këtë farë mënyre, se dhe këta janë pjesë e këtij realiteti, apo e dëmton këtë farë mënyre interesin e vetë serbëve, Serbia, serbëve që po jetojnë në Kosovë? Faleminderit. Izvolite. Okej. Po ja filloj nga kjo pyetje e dytë. Mënyra e punës gjykatës ndërkombëtare drejtësisë në Hagë është e tillë që kërkon mendime prej
shteteve, ekspertve, dhe në thonë subjektve, faktorve relevant lidhur me një qeshtje që e ka para veti, pra dhe me këtë lidhur me këtë qeshtje. Si pas parimit në drejsi që si cila palë, me cilën ka të bëj një qeshtje, ka drejt mendimin e vetë, sigurisht që do të ketë parasysh edhe mendimin e Kosovës. Dhe ka nevoj të formohet një ekip, një si mirë, i drejtës ndërkombëtare, i rrethanave politike në Kosovë, lidhur me Kosovën, për një kohë këgjët gjatë, a e të thojmë një shekull, apo ma, si do mësë pej gjendjes të fundit legjitime e Jugoslavia e viti 74, njohëzve të lamive, të ekspertve të lamive të nërëshme, dhe mund të kyqet në atë ekip edhe në një këshiltar nga jashtë. Dhe duhet të regohemi serios në elaborimin e tënë qeshtjes, në prezentimin e qeshtjes gjykatës ndërkombëtare, por jo edhe me aq nervozitet, me aq përkushtim, thua se është diçka tjesh apo mos tjesh. Pavarësia e Kosovës nuk gjbohët. Gjykata e Hagës lidhur me këtë qeshtje nuk bjen vendim që ta anulohet pavarësia, por duhet të regohemi serios. Para lajmërimi se kemi një strategji sekrete, ndoket nuk është e mirë se këtu s'duhet, a strategji sekreta, çdo gjatje duhet jetë publike, e hapë. Argumentet si cilja pali ka, ja qënë gjykatës, s'ka këtu nevoj për kurfar sekreti, e si do mos nuk ka nevoj që ma shumë të pështetmi në ekspert në ndërkombëtar se vendor. Kjo që ka që. E dyta, për ambasador, une, me qenë se s'kam ambicje më dha për pushtet edhe për politik, nuk jam i hargjum, por nuk kam ambicje, kam kalu në do fazat nërëshme, si ambasador i Kosovës në Beograd do të pranoje. Ma dje une që 10 vjet gati kandidona, si duket afer është ajo fazë, Serbia do të hidhërohet edhe pak, për edhe Serbia do të pranon Kosovën, do të pranon Kosovën. Ndashta kjo është strategji e Serbisë që kur shifet vlerësimi i gjykatës Hagës, ju në shterë të na mundësi tjera dhe do të pranon Kosovën, u jam njeri i duhun si njëfës i të dy anëve, të dy palve për normalizimin e marrëdhënieve të mira në mes Kosovës dhe Serbisë, dhe ne kemi interes edhe na Serbia të normalizojë marrëdhënie. Që kjo për kurreshtjen lidhur me kandidimin tim për ambasador. Pa jo ovako, da li imaju Srbi štete kao i Priština, odnosno Albanci od ove rezolucije, imaće štete ukoliko bude nepovoljan odgovor Međunarodnog suda. Međutim, s obzirom da ja mislim da će odgovor biti pozitivan ili i ukoliko ga ne bude, on je pozitivan, onda Srbi neće imati štete iz prostog razloga zato što će takav rezultat primorati međunarodnu zajednicu da primora, odnosno natera i Beograd i Prištinu, bez obzira koliko se to ne bude svidelo Beogradu ili Prištini, pre svega mislim u ovom slučaju Prištini, da sednu ponovo za pregovarački sto i da se praktično reše pitanja ona koja nisu rešiva. Što se tiče Haškog suda, vrlo kratko, on sigurno neće doneti odluku o poništenju. Niko nije ni tražio, i Beograd, odnosno Srbija, nije tražila da se donese takva odluka. Beograd je vrlo jasno postavio pitanje, to je da se da mišljenje da li je odluka u skladu sa međunarodnim pravom ili nije u skladu sa međunarodnim pravom, i mislim da je taj odgovor veoma bitan, veoma je bitan šta će se sve u budućnosti desiti, ne samo između u odnosima Beograda i Prištine, nego uopšte u odnosima koji imaju slične probleme na celoj zemljinoj kugli. Përparim Jusufi, Gazeta Zëri.
Zoti Nojkiç, a prisni që presidenti i Serbisë Zoti Tadić ta një pavarësinë e Kosovës në rast se gjykata ndërkombëtare e drejtësisë thotë se pavarësia e Kosovës është shpallur në mënyrë të legjshme. Dhe për ju Zoti Vllosi, a prisni e kundërta është? A prisni që Kosova të heqë dorë nga pavarësia nëse gjykata ndërkombëtare e drejtësisë thotë që Serbia ka drejt në kërkesën e vet? Izvolite. Pa je ovako, s obzirom da sam ja rekao da ne očekujem da će Međunarodni sud da prizna, odnosno da kaže da je odluka koju je donalo Kosovo legitimna i da se zasniva i da je u skladu sa međunarodnim pravom, onda je vrlo jasan odgovor na tada će neće priznati Kosovo. Nema utemeljenja u međunarodnom zakonu, u međunarodnom pravu za jednu takvu odluku bilo kog državnika u Beogradu. Izvolite. Cilja ishte atë në qitë pytje? E kondër ta për ju. A, valo si me u veseljava, ali dobro, si që, e slušaj me jer oni ne razume ju. Slušaj prevod, jer ne razume ju srpski. Ti pyte nëse gjykata e Hagës, e, tashti Rangjell Nojkiçi të përgjesh taman si Tadiçi, qeshtja ka shku në gjyqin ndërkombëtar, por ne e dim si gjithsesi ka me konë në favor të Serbisë. Pra ndaj, masi do tjetë në favor të Serbisë, nuk ka shka me pranu Tadiçi. Une për të përgjishna në vend Nojkiçi. Edhe me konë krejt në favor të Kosovës, krejt me hudhë argumentacionin e Serbisë, Tadiçi nuk ta pranon pavarësinë e Kosovës. Dhe tashti nga ona e junë. Unë tash t'ju flasë si jurist. Nëse është kjo nuk o padi dhe gjykata e Hagës nuk do t'jel një akt gjykim, por do t'jel një farë elaborimi, vlerësimi jo obligativ në asë që i shkon me një kuj ta anulloj pavarësinë e Kosovës. Sepse aty të një menjerë kaloj ma pet në rafshin politik. Po ku do të shkoj më mërë nëse dikush të dvala qenë ka e diskutush me pavarësia e Kosovës? Ku do të shkoj? Do të mesëm në Serbi? Po, qka po ofrën Serbia? Ju thash që në internetin këshën e kushtetutën e Serbis prej nenit 176 i nenit 187 këshën i qka ofrën Serbia. Qajo është qajo autonomia e Miloševiqit që na pat fut në luft. Tashmo, edhe na jemi në ngopë luft, edhe Serbia në ngopë me luft, koha e luftave ka kalu. Pra ndaj krejt dhe tjetë njëhet vesh sa kemi humbë kohë, ka humbë kohë Serbia në normalizimin e mardhanjeve dhe në vend se shfrytëzohet kjo kohë, për një me për do biseda për cilja thot Nojkiçi, për zgjidhjen e shumë çështjeve konkrete, sërb kanë fillu ta kuptojnë realitetin, prej shpallës pavarësisë nuk kanë ndodhë kurfar trënditje e madhe, na do të presim tashti qka po me ndonë gjyqi Hagës, sërb do të presim, pale mës pe anullon pavarësinë e Kosovës. Shtë farë meselje për dhejt në doshnë për spohima nena, ashtu që i që kjo do tjetë, kjo është mendimi edhe vlerësimi jemë, shka do të ndodhë? A? Nuk di kush vjenë kushtetë Serbisë. Kaže, ako ne... Po dije që Serbia ka me njohë pavarësinë e Kosovës, sërdo kur, po thuni që ta diqë atër, kush pas ka me njohë në që jo ta diqë Kostonica, që të mirë Jovanovici, kush? Unë e di, jelë mogu nastavak në ovo, unë e di, edhe e dim të gjithna, se Serbia, jo vetëm verbalisht politikisht, po me forcë, me lufta, me viktima, e ka kundërshtu pavarësinë mas pari Slovenisë, të një pavarësinë e Kroacisë, pastaj pavarësinë e Bosnjë e Hercegovinës, të molit zimo, po se po të Maqedonisë dhe me gjitha sët ka mardhonje diplomatike. Heri një kënë ambasadorat, heri këthejnë, asë s'ka problem, qështu dhe të vidita me Kosovë. Gospodin Nojkiç, izvolite, imate re. Pa evo, ja ću... Samo moment, završavamo, malo, izvolite. Pa evo, ja bi se
donekle složio sa gospodinom Vlasijem da sadašnje ustavno rešenje Srbije ne daje pravo rešenje problema na Kosovu. No, međutim, vi znate da je ustavno rešenje takvo da ona može vrlo lako da se menja i u novim odnosima, razumete, pri ozbiljnom rešavanju ovog pitanja Ustav bi to regulisao na jedan pravi način. Nije tačno da Beograd ne zna šta je realnost na ovim prostorima, ali isto takođe mora i Priština vrlo dobro da zna šta je realnost na ovim prostorima i u kojoj se poziciji Kosovo nalazi. Hvala lepo. Hvala svima vama, hvala gospodinu Vlasiju i gospodinu Nojkiću. Prijatno i doviđenja.